Bonjour, on continue avec le thème pour aujourd'hui, avec la révision. Présentez-vous dans votre deuxième personnalité, la classe sonante, mettez-moi en porte-sort l'adjectif, je me aimerais, grammaire, comme pour vous. L'accord des adjectifs, je t'attends me aimerais. L'adjectif s'accorde en genre et en nombre. Me aimerais, pra, je t'attends, mais ne génie d'un nombre, mais aimerais. Un garçon intelligent. Një djalë inteligjent, on n'a pas në final, ne nuk kemi një e final, pëse se shga këso, une fille intelligente. Një vajzë inteligente, nëse do të mbaroj mbi emri me të, asnjëherë të ja nuk do të prononcohet. Në qoftë do të shtojmë një zanore në fund, që është eja, atëherë do të prononcohet vetëm të ja, intelligente, nuk do të themi intelligente. On në prononcë pra lë e final. Dhe këso intelligent, disa djemë, intelligent, shumësi, se le plus réel, on ajoute un S. Êshtë një shumësi, do të qëtëm një S. Defi intelligent, E e S. E dhe S. E dhe S do të qëtëm. Pra, do qëtëm se është femërore. Atencion, après se, l'adjektiv në sakot pa. Kujdes, mbrapa se, që është le prezentativ, pra prezentuesi, përdojmë për të prezentuar, kryesisht, bjemi nuk do të akordohet asë njëherë, nuk do të përshtatet. Se të në të heso, do të alim kështë që është mashkullore, set histuar kjo histori. Edhe pse historia është gjinia femërore, ja ku e kemi dhe set kjo histori, është prejemi dëftor set, përsoj do të qëndroj ashtu, pra kjo është një regullë. Se go la France, edhe pse la France është femërore, do themi se go la France është e madhe Franca, do të përkthejmë në Shqip, por bjemi në kemi në mashkullore, pra nuk kanë ndryshuar, sepse kemi përdorë me le prezentativ set. La place des adjectifs, vendi i mbiemrave. Les adjectifs sont généralement après le nom. Mbiemrat janë në përgjithësi mbrapa emrit. Un voyage extraordinaire, një udhëtim i jashtëzakonshëm, un exercice facile, një ushtrim i thjeshtë, un examen difficile, një provim i vështirë. Un place des adjectifs avant le nom, po kemi dhe mbiemrat që cilat ne i vendosim para emrave. Autre grand mot vieux, vieux. Tjetër i madh, mot vieux, keq dhe vieux. Kto vieux është i vjetër, e përdojmë si për njësi si për shumësin, i vjetër dhe të vjetër. Të pasi në qoftë se mbijeme do të mbaroj me x në njëje, zëtë nuk do të nëshojë në manishtë dhe në shumës dhe tjetë një loj. Kjo vend për emrat e gjinisë mashkullore njëje, që filloj me bashkëtingullore. Bon, o, me jërë, vilë, vilë është i kej, që likë. Bo, zhënë, nuvo, vrej, vërtet. Zhënë ti, zholi, me jërë, shkala si për ore. Në me jërë, me i mirë. Gho, long, premier. Une autre nuit, një natë tjetër, ose një mbrëmje tjetër. Le premier jour, dita e parë, pra, do të kujtojmë këta mbi emra, do të përdorem gjithmonë para emrave. Un petit garçon, une petite fille, një djali vogël, një vajzë vogël, on aurait le général, le féminin d'un adjectif qualificatif, se forme, on ajoute un nom muet à la finale du masculin. Në një rregull i përgjithshëm, në rregullin e përgjithshëm, femërorja një mbiemër cilësor, pra, cilësues, cilësues, një mbiemër, formohet duke shtuar një e të pazëshme në fund të mbiemrit në mashkullore. Un lac limpide, une rivière limpide. L'adjectif qui se termine en masculin par un E ne change pas au féminin. Mbiemri i cili mbaron. Pra në mashkullore me E, si që është limpid, nuk ndryshon në femërore. Kjo vlen për të gjitha mbiemrave. Kemi dhe sample, i thjeshtë e thjeshtë, sample. Un travail régulier, une présence régulière. Les adjectifs en ER changent cette finale en ERE. Atëherë, të gjithë mbiemrat që marrin me ER si regulier në mashkullore do të bën me ERE dhe E-ja e parë do të ketë theksin. ERE, shikoj? Do të shtojmë ERE gjithmonë. Premier, premier. Premier, premiere me E të E-ja e para fundit. Do të kjo rregull vlen për të gjitha mbiemrat. Që mbarojmë me ERE. Une femme naïve. Bref, bref. Alors, une femme naïve, un homme naïf, do t'ishte. Atëherë, kur vijemi baron me F, do të bëhet me V dhe E në fund. Do të heqim F, do të vendosim, pra, shikojmë tu. Këto janë rastet, pra, të cilat bëjmë përjashtim. Un peizaj harmonie, une poezie harmonieuse. Kur baron me E, U, Z, ose me Z, do të bëhet me S, E. Në shumicën e rasteve. Une poezie harmonieuse. Shikojmë, X i është bëhet S, E, kemi regullin djatas. Du, dus. Pra këtu kemi një
Por jashtim, edhe pse marron me X, është pra i parregull, do të ndryshoj. Sa në thjesht do ta mësoj për mend. Du, dus. I ëmbël, e ëmbël ose i but, e but. Pra përdor edhe për klimën. Fo. Falco, i rren. Fos. X me 2 s, për shembull. Pra jam për jashtime. Nuk edhe pse mbaroj me X, nuk do të bëhem vetëm me se, siç është harmonia harmonios. Prandaj kemi shënuar not. Pra me iden shënoja, pra mbaje mend. Ru hus. Hus kuqalash, pra njerëzit që janë me flokë të kuqe dhe me çuka. Hus kuqalashe. Un longe hësi, një tregim i gjatë, un long histoire, një histori e gjatë. Les adjectifs on je prennent un u de vol au muet pour garder o je sa prononciation gutturale. Pra për të ruajtur prononcimin g, për mos më qenë zh, g ja merr një u përpara es të pazëshme, shikoj, që është eja e fundit, për të ruajtur për prononcimin e g-s. Une longue histoire, nuk kemi une longue histoire, une longue histoire, për të ruajtur këtë prononcim, kemi vendosur un para es. Pra mbi emrat që mbarojnë me g në mashkullore. Un service public, një servis publik, une place publique. Les adjectives on se chance le se encore. Pra. Mbi emra që mbarojnë me c në një në mashkullore njëjës e ndryshojnë femëroren pra me qe në femërore. Not. Shënim grek grek. Pra ke grek grek edhe pse mbaron me c në përsëri në femërore kemi me k. Blond Blanche, pra janë përjashtime, nuk ndjekin këtë rregull. Këtë rregull e ndjekim në përgjithësi sigurisht, ekziston si rregull, por kemi edhe ja 3-4 mbiemra të cilat përjashtohen nga kjo rregullore. Dhe janë pikërisht grek, blond, blanche, i bardh, e bardh, franc, është i sinqert, pra franche, e sinqert, sec, sesh, i that, e that. Pra bëjmë përjashtime, duhet të mësojmë rregullin gjithashtu për ato që janë në përgjithësi dhe ato që bëjmë përjashtim nga ky rregull. Double mot de la consonne finale, mbi emra pra që dy fishojnë në mbi atë bashkëpingulloren finale. Un geste naturel, un pose naturel. Pra kemi dy fishuar dhe kemi shtuar sigurisht dhe n. Një gest natural dhe një pose naturale. L e e e i l, l e i l de vol au muet. Pra L dhe E il do të bëhen me do të dyfishohet L-ja përpara një eje të pazëshme. Kemi natyrel sepse është eje pazëshme si gjithmonë në fund. L-ja është bë dy L sepse mbaron me E normalisht femëroria. Pra kur mbaron me L do dyfishohet L-ja sepse natyrisht kemi eje të pazëshme në fund duke qenë se bëhet në femërore. Not. Certains adjectifs ont deux formes masculines. Disa mbiemra kanë dy forma në mashkullore. Son les adjectifs à double fo. Janë mbiemrat me dy formë të dyfisht. Së sot, bo, belle, belle. Alors, bo e belle son tous les deux au masculin. Bo dhe belle janë që të dyja me në mashkullore. I bukur, i bukur. Por, belle do të përdorim kur emri me të cilin përdorë fillon në zanore. Belle, avion, një avion i bukur. Mori një shëmë. Belle oiseau, një zog i bukur. Fillon me o, a, avion. Belle c'est au féminin, belle une belle fille. Beau un beau garçon, një djalë i bukur fillon me bashkëngullore. Ku fillon me bashkëngullore, pra e njëjta gjë është për nouveau, i ri, nouvelle. Un nouveau garçon, un nouveau voisin, për shembull, një fëmijë i ri. Un nouvel appartement, një apartament i ri. Un nouvel ami. Ami mashkullore gjithmonë, sepse kemi edhe nouvelle, po të ishte amie me e. Pa e ami, nouvel ami. Un nouvel appartement. Un nouvel hotel, një hotel i ri, sepse fillon me h të pazëshme. Ku pra të gjitha emrat që fill që me të cilat përdoren këto mbiemra. Në qoftë se fillojnë me h të pazëshme dhe me zanore, atëherë do të përdorin mbiemrat në klapa, pra formën e dytë të mbiemrit në mashkullore gjithmonë. Bel, nouvel, i ri, mumol, vjë, vjej. Un vjej apartmo, një apartament i vjetër. Un vjë, un nombre masculin, un vjë libër, një libër i vjetër. Pra, kur kemi bashkëngullore, do ta përdorim normalisht në formën e parë. Mashkullore, bashkëngull, që fillon me bashkëngullore. Nëse do të fillojmë me zanore, do të jetë po mashkullore, do të përdorim sigurisht formën e dytë. La double forme. Un tableau, si jo.
një pikturë e vjetër. Në frëngjisht tableau është maskullore, kështu që është përdor ancien, i vjetër. Une habitation, si janë një banesë, e vjetër. Kush rregulli këtu? On e en, nëse do të mbaroj pra mbiemri me on dhe en, siç është ancien mbaron me en, do të bëhet on në e, en në e, do ta dyfishon nën. Do vole o muet përpara ës të pasueshme. Ici, on voit quelques exemples. Quelques autres exemples. S, si l'adjectif masculin se termine en S, au féminin, va doubler le S. De vaut le homme muet. Nous sommes bien, mais nous sommes ça. Në maskullore njëjës, në femërore do ta dyfishoj sën përpara es të pazëshme. Express. Exception. Përjashtim, fresh, i freskët e freskët. C'est une exception. On nuk duble pa lë es, ne këtu nuk ta dyfishojmë sën. E, o, et, e, ot, do volë om, et. Pra, kumbi jemi mbaron, katra, kumbi jemi mbaron me et, me ot, do dyfishoj tën. Për para ose pasëshme, këtu poshtë kemi shembuj, diskret, maro me et, dhe do të vendosim seksin të jetë para fundit. Onkje, onkjet, komplet, komplet, konkret, konkret, sekret, sekret, devot, devot. Idiot, idiot. Alors, ici, on a des exceptions, këtu ne kemi përjashtime. Këto janë përjashtimet, rregullit përgjithshëm më shkyllart. Ndërsa përjashtimet janë diskret, onkje, komplet, konkret, sekret, devo, idiot. On ne double pas le te. Këtu ne duhet ta dyfishojmë të. Ndërsa në përgjithësi, devo le o muet, t-ja, o-ja. Do të dyfishohen, ë? On en forieur, une fillette rieuse, një djalë i qeshur, një vajzë e qeshur. Eur, euse. Un brave vengeur, une idée vengeresse. Ici, on fait l'exception, or, s. Këtu kemi përjashtim. On en dit accusateur, une preuve accusatrice. Or, tër, tris. Kur rënja e mbiemrit është një folje, si që është akuzé, Akuzator, do ta bëjmë tris, në qëfë se rënja do tjetë një folje, akuzi. Lartë, nuk është një folje, rjërë, i qeshur, rjëz, i qeshur. Les adjektivë on ërë, formë le feminin on ë, u, s. On ë, s, s, u, on, rrisë. Bjembat me e urë, formën femërore me e u, se, me e, s, s, e, si që është rasti 2, me rrisë, si që është dhe rasti i 3. C'est ça pour aujourd'hui. Cache pour ça. Si vous avez des questions, vous pouvez les poser. À terre, de voir à la maison, vous allez choisir des adjectifs. Vous allez choisir 30 adjectifs, 30 mbiemra. Nga shembuj shumë dash, dhe do të përmoni fjali duke shkruajtur djathtas rregullin e secilit prej tyre. Vous allez former des phrases, on écrit à droite de chaque phrase. Pour chaque phrase, la règle, pour chaque adjectif, vous allez souligner chaque adjectif, soit au masculin, soit au féminin, et vous allez dire la règle. Pra, ju do të formoni fjalit me të njëjtin vijim, si në femërore, si në maskullore, do të thoni rregullin që mësuam më lart, që të fiksoni më mirë pra përdorimin e këtyre mbiemrave. Au revoir.